më len me fol apo apo s'po të la me fol mo ty hiç unë? Fol edhe qesh e bëj ça dush. Vazhdo. Jepi. Po s'po flet më vetëm po drejtohesh. Vazhdo, fol. Mas Vjosës. Ha, mas Vjosës. Ka qenë, më duket ka qenë 2 korriku. Ëh. Edhe mas ndeshje me 2 korrikun, mu direkt më kanë thirrë. Aha, nuk ka qenë 2 korriku, mëse mas Vjosës fitu me Vusht... Fitum luftën Vushtrri, edhe vazhdu me Feronikelin. Po, nuk e di orarin. Ashtu që nuk i komentosh e ti se nuk përshtateshin këto rezultate. Ishte Liria shumë e fortë. O, po, po, mu shty ardhja te Liria. Kur do gjej tani unë me ardhë? Ore, do më lësh flasësh ti mua, apo qa? E, do më lësh flasësh ti mu? Jepi, shkrepe. Ha? Më fol e qesh. Fol. Po më lën me fol apo apo s'po të la me fol mo ty hiç unë. Fol edhe qesh e bëj ça dush. Vazhdo. Jepi. Po s'po flet më vetëm po drejtohesh. Vazhdo, fol. Duro, vetëm mos ndërhyj, të lutem. Jo, unë s'kam ndërhy hiç. Se kena mbet pa fol edhe Faruku dhe Tahiri sonte. Vetëm mos ndërhyj Duro se na shkoi emisioni. Ta Në ditën e mërkurë kur është largu Duro, të hanën më kanë thirrë mu. Do bisedojmë njëherë me trenerin, përgjigja ime ka qenë. Në moment që e largoni trenerin, unë e mund të vi të ulem me juve në tavolinë. Më përgjigja ime kam qenë, ka qenë. Kam qenë i ulur në një kafeteri në Prishtinë, me Bekim Isufin, edhe me një, nuk e moj men kush ka qenë. A se ta kujtoj. Kur më ka thirrë Basha edhe presidenti Valon Osmani më kanë thonë, nisu hajde se e kemi largu Duron. Kështu ka qenë. Jam shku, ky i thot, ky i thot biznis fustanov, po Erifi e ka biznis familjar, e biznis që i mon 60 familje, 60 persona punojnë aty, llogarit. Po, vazhdo lëpirjen e radhës. E biznis që ky ka hongër prej atij biznisit e ka mojt familjen e vet, sepse Valon Osmani... Edhe sa po e falenderova, aty nuk i bëra lëpirje, po e falenderova. Valon Osmani, Valon Osmani është president edhe ka pjesën e vet që jep, nga ai biznis e ka dhonë për që Duro me mojt familjen e vet. Aty kishte kontratën e lirisë Valonin, profesionist nga klubi. Kam bo, kam bo marrëveshje, s'do me thonë kam firmos, kam firmos në klub, Klodi. Po marrëveshje bëri dhe Ismeti aty te kafja. Po në klub kam bo. Në klub kjo Ismetit ishte ishte amatore, kjo jotja që ka profesionist. Unë s'kam thonë për Ismetin asnjë gjë. Ashtu e the më javës tjetër, po e pe aty te Hibi, te Hibi ishte o Ndrec. Unë s'kam thonë absolutikisht Ismet Munishti ku moru fat i uroj sepse kështu është puna e trajnerëve. Kështu është, unë s'kam po, asnjë gjë. Atë natë s'ja urove. Se atë natë thoshe jam unë trajneri. S'kam po, ikë se unë kam kontratë. Deri, apo, apo më le me fol tash, tash, apo... Duro, të lutem bre, Duro. Apo më le me fol. Unë vetëm të plotësoj. Po të le me fol, po të plotësoj. Kur ti ngec, unë ta plotësoj. Po qa plotëson ti, o, Klod, qa plotëson se s'po du me ra prap nivel tonin me jo, Mos bi, vlla, mos bi, se është nivel shumë i ulët. Mos ma hap gojën, amonit koftë, o, Klod. Të lutem shumë mos ma hap gojën. Të lutem vetëm aty mos bi. Le me ato, me ato, me ato të mia që je tu shpif edhe kaq. S'po du me hi te pjesa tjetër. Janë rezultatet, janë ato gjona. Janë ato gjona. Janë ato gjona. Po. Të hanën më ka thirrë, s'jam shku, sepse... Po, ka pas punë te shpia. Jo, ka pas ai takim me të, po lem. Po. E, do më le me folë kjo? Po? Duro, duro! A?